kryesisht përmes propagandës, përmes fake news, përmes dezinformimit, cilët janë edhe temi mjetet kyçës, mjetet kryesore që përdoren në këtë luftë hibride, nëse të mund ta quanim kështu. Qartë, duke qenë se sapo përmendët pjesën e zhdukjes së fenomenit të largimit të rinjve nga vendi, çfarë po bëhet në lidhje me këtë? Çfarë strategjish janë menduar që të mos vazhdojmë më? Bashkimi Evropian, si kundër na u paraqit sot gjatë sesioneve të ndryshme, po mendon që të aplikohen temi strategjia rumune në këtë drejtim. Duke bërë një parashtrim që Rumania dhe Bullgaria u antarësuan jo shumë larg në kohë në Bashkimin Evropian, në vitet e para të këtij antarësimi dhe ata e vuajtën këtë fenomen të largimit kryesisht të fashës ose grup moshës së re dhe kryesisht të arsimuar kryesisht vetë të Bashkimit Evropian për Europës perëndimore. Dhe në këtë drejtim janë dy politikat ose dy masat që sugjerohen. E para lidhet me subvencionimin e sektorëve kyç, pra duke bërë një studim tregu se cilët janë kryesisht profesionet ose të rinj, të cilët nga këto fusha aderojnë dhe jepë kontribut. Dhe në studimet e ndryshme shihet që kryesisht sektori i IT-s, i cyber security, janë ata cilët largohen, pa lëm më pas mjekët, apo dhe profesionet e tjera të lira, duhet mendohet mënyra që këto profesionistë të rinj për të qëndruar në vend. Dhe një nga metodët se mjetet efikase është duke i ofruar atyre tax free, pra për një periudhë caktuar kohore, relativisht themi disa vite deri në një dekadë, këto profesionistë të lirë të mos tatohen, pra të largohen nga ai tatimi i tarrëve personale që varion 20-30% në varësi të vendit ose të shtetit në Ballkanin Perëndimor. Dhe e dyta që sugjerohet lidhet me të ashtu quajturën pasjen e aksesit të rinjve në politikë bërje. Pra të rinjve përveç se aksesit në të bërin biznes dhe në ekonomi, të jepet dhe aksesi në politikë bërje, në prezencë në jetën publike të vendit tek shumë më radh. Dhe një nga metodat është që të mundësohet që këto të rinjtë kenë akses në administratë publike apo dhe në institucione vendimarëse. Pra përmes programeve ndryshme që krijohen në bashkëpunim me institucionet europiane të dizenjuara për tyre, të mendohet një periudhë tranzitore themi 1 deri 2 vite, ku këto të rinj përveç se marrin trajnime dhe janë në themi coaching të vijushëm nga partnerët tanë perëndimor, por të jepet aksesi për të punësuar, për të rekrutuar në institucionet e nivelit lartë të qeverisjes, qoftë qendrore, qoftë lokale, pra themi për institucionet ministrore apo për pushtetin vendor, dhe në këtë mënyrë të jepet aksesi tyre në punësim, por edhe për të zhvilluar karrierën në këto institucione. Këto janë disa nga themi strategjitë të cilat u shpalosën në këtë takim, por normalisht është një takim i cili vjen edhe në pasdite dhe sonet e radhës do flitet po ashtu për këto problematika, pa kryesisht për të folur për largimin e të rinjve, për problemet e punësimit, i cili është po ashtu një problem shumë i madh, dhe që mbi 35% e të rinjve në rajonin tonë deklarohen pa punë, që është më shumë se dy fish në raport me mesatarën e Bashkimit Evropian që shkon niveli 16-17%, dhe kjo është diçka alarmante, pra shihet që faktori ekonomik është një nga faktorët kyçi që po i shtyn të rinjtë të largohen. Dhe si mund të ndalohet kjo? Këto janë disa nga strategjitë të cilat u shpalosën dhe që janë kemi diskutuar themi në këtë paradite. Qartë, mirë. Zoti Tola, faleminderit që ishit sot me ne. Shtek nejsi.